A doni mu transformu për një javë ditë? Harrone këtë punë. Nuk ka për një javë, duhet minimum 6 muj, 7 muj, 8 muj, 9 muj, 9, 10. Jena në fitness. E kom nisë me ardhë në fitness. Arsyeja pse po vi është trajneri jem personal i cili më çmendi. Për 6 muaj nuk keni me më njoft mo, harrone këtë punë. Jam du çu peshat 100, 200, 300, s'ka ma t'ronë si pi çoj. Gur jam bo, ding jam bo. Hajde shkojmë te trajneri, ta marr telefonin. Me ma pa telefonin ma hjek, po. Ta shohmi. Trajner a je çu? Përshëndetje. A ke pushu? Po. A je lodh? Mirë. Tu kom vonu pak, po më fal. Kem kohë. Kjo është trajneri jem personal i cili është krejt mish i bardhë, guri. Bac, a ke pushu hiq? Mirë? Po. A jena gati? A shkojmë? Mujmë. Hajde, qa po thënë? Gjoks, a? Gjoksi Po, e, është kjo pajisja e parë, edhe po më duket model i ri ka ardhë. është Model i ri. i model i ri, Do me thonë, pajisjet janë të reja. Që e nisëm na? Po. Me gjoks. Po, me gjoks. Shkojmë. në pari. Shkojmë. Këshore, këshore, këshore që ka bisha. Hajde. Që kjo është trupi rrinë qështu? Pozicioni i trupit. A, biro, biro, biro. Bas, sa do të mi bo pa unë? O, Sot mujsh, do më thonë. Nuk e numroj, po e kom monitorin këtu më tregon. Po, sa është mirë, sa është mirë mu nalë, mandi? 10 duhet. 10, do të mu nalë. Po. Çdo seri ka 10. ka 10. Okej. Që sa ku po ushtron? Jam Ha? e, tash 7 vjetë. Po. Që 7 vjet pa u nalë, a? E, kur i kum mbush 7 vjetë, ja kum fillu me ushtrue. Do më thonë, ti kur, ja ke ni, kur i ki bo 70 vjet, Vjet, ja kum nis me ushtrue fitness. që po i bjen tash i ki, Tash i kom 77. 77 vjet, kur nuk e nalë fitnessin, guri është me ta ngjit ta këput dorën. Qysh po nihesh, qysh nihesh, Shumë mirë. Shumë mirë. Shumë mirë. Ushtron për ditë? Për çdo ditë përveç të dielëve. Të dielën. E, gjithmonë vjen në mëngjes, Po, se ushtrimet e mëngjesit janë pak më ndryshe. okej. Ma të mira? E, po, shumë më të mira. E, ushtroj ka 2-3 orë, më varësisht pej cilët muskuj i ushtroj. 2-3 orë në ditje. Po, So shumë, a? jo. Okej. Jo, për mua jo. E, në fillim ndoshta ishte pak, E vështirë. ma pak, mirë po, tash i kom ma së paku 2 orë. Do më thonë, në qoftë se Varësisht ti pej, pej muskujt. Qysh e ki disponimin, qysh e ki puqin, qysh janë mirë. Një parë muskuj një ditë, unë i kom të qashtu orarin e kom. I ki nda, do më thonë, ushtrimet. I ushtron kam, gjoksin, krah, shpinën, Gjok, shpinën, dur, po, po. a i rrin gati ushqimit? E, shumë e rëndësi është edhe ushqimi. Po, E, duhet sa ma shumë perime, po, e, me ik pijeve me sheqer, të gazuar, sheqer, po, po, pijeve, pije të gazuara, aha, e, mish të bardh, ve, peshk, peshk, me hec, me vrapu, në sa ora quhesh mëngjes? Në sa quhesh mëngjes? e, qona herët, Zakonisht, zakonisht une qona 6, 6 e gjys, 7 e gjys jam në palestër. 7 e gjysë jenë në palestër, që 7 vjet Që rregullisht, 7 vjet, përpos kur shkoj në pushim, po, edhe... edhe atje bën nuk diçka. Mungoj. Atje, Hec, po, mëngjes, atje edhe po, më po, tepër. po, Po, po. Ë, a dhëm kryt, a ki tension, a ki naj problem Jo, që ti jo. Po jo që s'kam, pas që... e, Tentoj me pas. Që 7 vjet s'kum, pej që ja kum nis. Aha. Gjatë pandemisë unë e kum ushtrue këtu. O, në pandemi. Kohën e pandemisë unë e kum ushtrue, se pronori Fitoni mi ka dhonë çelsat, Shko. shko edhe mos u nal. Edhe kum ushtrue. Gjatë Bravo. pandemisë, familjarët më kanë shty me shku me i bë. Analizat që thash, a kom me shku me bo, unë pe di çfarë analiza, çfarë e jom. Qysh janë nisë? Jo, jo, shko. Shkova i bona, rezultat, po thot, hu, paske antitrupa shumë. Shumë. Thash, që? Do më thonë, ti je e qaq imun ndaj këtyne gripave dhe... Ma mirë tash, tash, se kur i kom pas 50 vjetë. Jo, jo. 100%. Shkaku i fitnessit, i rutinës? Vetëm i fitnessit, po përpos... I rringotit me ushtrime me që po. Po, pa tjetër, pa tjetër. Pa tjetër. Brumit do të me ik. Me ik. Po. Flinja e mirë, bre, bas, qysh më thëmë të flinja, bre. Qysh më po bish, me mujt bish flin me shtin listë. Specialiteti. Jo, me mujt bish flin me shtin listë, për tjera të këshim ba lalla. Me fshim pra. Ja, bish, ka pak flinja, ka pak bën. Atë korën e fundit. Edhe me, me ka pak djathë dhe mjaltë. Okej, çka i thu këtyne që nuk ushtrojnë për shembull? Qysh duken këta njerëz që nuk bojnë ushtrime? Po qyre... A duken në rregull? Jo, Kështu kur i sheh jo, jo, jo. Besoni që qaj kur vjen po. këtu, pas një kohe krejt ndryshe. E vërtet. Ndryshon njeriu. Ndryshon. Ndryshon, me tregu drejt këtu janë shumë djem të mirë, po. persona që vijnë janë po. pak ma, ma ndryshe po. se ata që i takon në rrugë. Ja. Po, sigurisht, janë ma po. disiplinu, ma... Qashtu, edhe pas një kohe e sheh që, që ka ndryshue edhe, edhe në pamje, edhe me, sigurisht. Me thonë edhe... Në qasje, në gjithçka, po. Po, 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 po. A po është nervoz najherë? Jo. Kur? Jo. S'len sporti me bo nervoz? Jo, jo. Disiplinë? Por nuk bona, nuk bona. Kur? I marr edhe me konë ku me di çfarë rasti kështu. E merr me sportivitet. Pak ma, ma but. Ma qetë. Ma qetë. Ma easy që më thonë këta. Qashtu. Ama kështu trupin e ki guri bac. Do më thonë me të marrë lakmi një 25 vjeçar. Po mirë, hmm? mirë. Çka po ushtron ma shumë zakonisht? Krejt. Krejt i ushtron. Si, krejt, krejt ushtrimet i bëj. Krejt i, asnjë nuk e lë Mangu. Mangu? Jo. Hiç asnjë? Jo, jo, jo. Si je strikt, do më thonë? Edhe as një ushtrim ma pak, përpos nëse, nëse Se ki naj pjesë mirë, po naj lëndim vogël, naj san... Urgjente, po rrallë herë, ajo, se krejt i bëj rrallë, e kom orarin e di tamën... A të bojnë nervoz këta njerëz si nuk i bojnë ushtrimet mirë, për shembull? Ka ndonjë fillestar që gabon ushtrime. Bëhet po. nervoz, bëhet si të lanë, shin. Po, këtu i vrejnë menjëherë kush i bën edhe kush s'i bën mirë. Kush s'i bën mirë. Po. po. Ka rast kur ju kom afrue, mhm. edhe i kom udhzu qysh... Qysh me i bë ushtrimet? Ka që falenderohen. Po. Mirë, po ka edhe tillë që thot, unë i di vetë. I di lemi mu. Po. Po ti me ditë e ba mirë o dreq, ka pe ba mirë se lëndër muskulin. Qashtu. E, e, ushtroj me të ri qështu. Po. I këshilloj, po. Knaqesh me tati. Po. Bashk, bën garë. Tani është edhe. Apo hin gara pak baca? Po, po. Me të të Po, po. Po, me hin gara me ty hin, pa ata nuk dalin prej garës mirë. Po, e, kur ushtroj me, me, me të ri, atëherë më duhet nivel tyre me ra, edhe me mu bo, ha? Edhe, po ti, ti krejt shpresat e mundshme i kupton tash. 7 vjet në fitness po, kështu po. edhe je, je top, top je. A ushtrojmë pak? A ushtrojmë pak? Po. Qa po ushtrojmë? Oh, ku, ku, bëna. A ti baj do gjoksit qëtu? Bëni, A? bëni. A ti baj do po, gjoksit po, edhe une? Po, po, A ti baj do gjoksit, bac? Po ushtroj pak se më tha baci bisa në reja peshat që ti ka në fund. E, a i gati? Harro këtë punë, dhe më thonë, unë këtu kila i qoj, kur nuk i qoj. Kur nuk i qoj se, kur më dalin bas muskujt mu, ma sa më dalin muskujt mu. Kur, sa, sa mirë me që peshën e. Fillestar. Munësh, munësh... Ka 5 kilo, a bën? Mjaftojnë ka 5? Pak, A? Po, po, pak, a? Po. A jam mirë në pozicion? Po. Sigurt? Gjoksi për para? E, duhesh Kur më del gjoksi më, kallzom? Kur del? Po. Kur thoj? Kur thoj nuk del ty? Mas, mas një kohe, po. Sa? Mas një kohe. Zakonisht? Po duhet, më varet tash... Sa punon? Sa punon edhe sa ushtron. Aha. E, sa ma shpesh që ushtron, Po, as ma- ke punë ma mirë. As ma mirë dalin. Po, po, po. A jam okej në pozicion? Mirë A është. shkojmë? Nisja. 3, 2, oh, bac. Me ma letu pak, a bën? Hajde, hajde. O, bas shumë Hajde, rënë. hajde, mirë, mirë. Bas shumë rënë ma ki bo. Bas shumë rënë. O, Po ti mirë ky, do me thonë, Që? me ushtru me basin, ky... S'ka problem Ta me nxjerr quar. ynyrën ta nxjerr, edhe sheqerin. Që, që? Perfekt. Ah, 10 i pas na bo 10. Do më thonë, ku t'i bëj qëto 10, të të basin na U kry unë puna. knaqna. U kry Unë puna. knaqna. A shkojmë pak? Hajde. Bac, hajde se që tu e kam një nxënës sot të ushtru, nxënës jemi tash i ri ky, A, e po. ku marrë, dhe ish, që të pas, hajde nga ndektu, se ish djalë i mirë, po pa që me ushtru letë. Ti dan? Mirë mëngjes. Mirë mëngjes. Që e më të mo me 8 kila? Tu ushtru mëre? Bac, që më që që më 10 kila. As jam bolla? Kur i bën ky muskujt? Me këtë peshë. Kur? A muna me ta rrit pak? Trajner të kom, s'më që bëj. A ke hangër mirë, a ke flajt mirë? Po, Po ta qërë mirë, pak ma, S'më ma pak ma pesh, hajde ta këshymi, pak ma mirë. Mirë. Ku e fitan? A më i mishu? Hajde, Po, ka ta dalë, mos u gut. Gjoksi për para, trupin drejt. Drejt o mirë. Kom, tani. 3, 2, kom mirë i ki, 3, 2, 1. Shkojmë. Vallai, çaj. Po latë mërë pe. Let pe qën. Hajde fitan. Au, au, au. Qa ki hangër prom? Mirë, Atë- fitan. Atë korët e flis atje. Atë Atë korën e korët e flis. flis, atë të mirën. Bac, ti ja rrit më pak. Rritja, rritja. Ti ja rrit më pak. Që të jena në më thonë 200 kg. Qysh të kom mësu fitan? Frime në marmena, e shon ka dole. Bac, Mirë. A po të shumoj? do të me muj se që dy javë jam ka stërviti çdo mëngjes. E ku që e ka hu? Qysh, 3, Kur ta 2, kish trajnerin s'ki qare. 3, 2, 1, shkojmë. Pa. Mësuesi i mirë, Qysh nuk të kam taku ma herë. E, more bac, fitan, o, o, 200 kg. Shumë o Sa fitan, mi mirë bo? është, mirë o fitan, shumë frimën. Për ndryshë unë e bazë jena në Matrix, e, në Fushë Kosovë, Matrix Gym. Këna ardhë baci ushtron këtu që 7 vjet. Fidani, dhe më thonë, është trajneri personal e atyne që dojnë me u transformu me dhe më dukë. Bukur, Fidan që sa ku është e merresh me këtë sport? Me fitness, Me me fitness? bodybuilding që 23 vjet. 23 vjet. Po. Për shtaj që i këtu. 23 vjet. E ku pas për nxënësa më të mirë, domethënë që 23 vjet bacë edhe u Po transformu. po vrej. U transformu Po por vrej, 90 vrej. kg ushtrime të krahut janë fiton çikja. Po, kjo E është. urrej, nëse ka në pajisje që e urrej bas çikja ish. Po tash po të ke krahu bre. Ushtrimi ma i vështirë. Që kjo, a? Prej e, ushtrime është Fidan, që sa nihesh me që të burr? Me bacin pe që kum hop palestrën që të pikë, Po. nime me bacin Azer, me një sportist të mirë. Unë kum e, pas palestër tjetër kun, në pjesë tjetër të Kosovës. Tash të kam, do më thonë që 6 vjet këtu, se normal që 17 vjet kam palestër. A ka ndaj Bacin e- një ma i disiplinum si baci këtu? Që vjen Valla ma me, nuk ka ma me rregull, disiplinum, a? nuk ka ma disiplinum. Unë e kum pas një rast, një punëtore që e punon këtu, e e përmeni rastin e tij, na tha, pej që punoj, do më thonë ai ka që 4 vjet punon këtu, e, tha asnjëherë s'ka mungu baci, tha do më thonë asnjëherë s'ka një smut. Asnjëherë. Do të thonë gripi me ty si ka punë mirë. Ja, ja, ja. S'bjen kurrë. Unë nuk e njoh. Nuk e një gripin. Nuk e njoh. Hiç. Hiç. Nuk ka, do më thonë është e, i baj ftesë aty në Hollywood për naj film, për naj për këshore. Do më thonë guri. E, a jenë të na unë që shtu i fort? Të na unë, më mëndaj. Kështu, Guri, guri. Po, po, E, nuk ka ma disiplinum si basi 77 vjet. Mone men ju që jeni ka 27, 28, 37. A unë vonë herë për me orë në palestrën, do më thonë që thojnë do jas muj mose i kum bo do vjetë s'pa me shkue, që modeli më i mirë? Valla vonë së shkorë. Vonë Vonë së së shkorë. Ë, Do sportista që janë sportista botëror që bodybuildingut, yje botërore, i pyetën ë, apo ushtron hala apo stërvit. Edhe ju përgjigj në intervistë, tha ti tha kum pyet apo ham buk, tha non stop, po pyet tha apo flen non stop, do më thonë është pjesë e jetës. E ka bo tash basi këtë pjesë tjetës, lifestyle. A shkojmë ushtrojmë? Këtan? Tash ti edhe ti edhe basi edhe une Kem pu. pi him hekrall. Trajner të kemi, që? U krym? Qa të mësojsh në hajde, duhet? hajde, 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 hajde. Fidan, dje nuk të ku mujt me të ushtru gjoks, Po. e, sot po të shti pak në gjoks. A, gje mungova Par peshe po do me të qu? Që bësh të të mjaftojnë? Që do të mjaftojnë? 7 kg shi? Qysh? 7? Jo, da, për 7 unë zri këtu në mëngjes, po të këtu. Ulu, ulu, a do me, ulu. Mere 40 që në Fidan? Këto që që ja. Do të me qu vëlla qysh, fitness je. E ka ora, për me qenë njeri më burë. Për 7 kg gjysë rrinë shpi, e çon qeben. Mos u gut. Qysh të kom mësu? A më ushtrime tu? Shtriju, po vëllo. Shtriju, vëllo. Qysh të kom mësu, Fidan? Hajde, 3. Bravo. Bravo. Ja, be, kur të ushtron njeri me ty lehtë është. Bravo, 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 bravo. Merr frymë. Maje frymën. Lësho peshën ngadale. Se po lëndohesh, a të nimojmë? Jo, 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 Mirë është. si pse. Bravo, që kja ke 40 kg, 40, 80. Fidan, kum pa që a kum pa veç që se treneri, Treneri. edhe s'kum takue. Kiqore pa i qu. Po, Bac. kë, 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 Bac, po që, e, parameno, parameno, që kom i bo mas një 2 mujve, 3 mujve. Pa, Ku me, pa, ku me pa, këput. pa. Apo, shaj pak edhe unë me shtët mijat se, me shta, pik, edhe unë piqes Hajde. vetë. 200 kila i kam shtu, bac. Bollërën e kje. Veti 40 jam unë. Po, pra. Veti 40 jam marrë. Kështu që O, mirë, bac. Mirë është. Mirë është, a më Mirë që është. dole? A më timu? Fidan, një ma mish pak, mish pak. Bravo. Qule, peshat e rona e të mira, po, të lodhin. Të lodhin. Baca, po, shkër pak gjatë. Ane, po, Sidomos- po më duhet mase më kel, Po, po, ushtro pak edhe ti. po, po kërkon për me shumë. Ja, unë, Bili, ti na jep motiv Jo neve. qërë, kom pasur në të një farë Po, treneri, veç nxonë kështu, si jo, jo, vëllai. që si jo. Jo, hajë që po këshyri që... Në shta nuk lëndona me shto, a? Në shta nuk lëndona me shto Ne, që pesha. atu një herë, ti këshyri. Aman. Ho. Hale, bac? Pasha zotin, Kështu në basi, Po di unë- çka ban, o njerëz, tem, o njerëz, qërën, 77 vjeç, 25 shën ta kop fid, ta shkuq, ta shkuq. Ku jeni ju? Trit, hale bac, bravo. O, legjend kam, këqyre, këqyre, këqyre. Petla veç e ka. Si petla i hënka. Bravo. Qështu kur e ki trenerin e fort, Bravo, bac. ke qare pa i që. Bravo, bac, bravo, bravo! Që? Keni pa kështu në përbot video të montume të ndryshme që i montojnë me të na ki pa i montojnë do video i qesin do Bojnë filma ka ba. mosha ndryshme, po qërë ky është e kem origjinal. E origjinal krejt guri është. Merë me mend, ta kisha taku ma herë. Ma herët. Pa, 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 pa. Ti që to e këshe qitë edhe mua Fidonin Ma në herët, ronë dhe në po, këshe që zoti. për vjetë. Bac, a ka, Sigurisht. a ki përdor kësi që thojnë proteina e kështu, a përdor në herë? Po. I, e plotëson dhe më thonë, Pa, kur ki pa, mungesë, Pa, pa. Këtu për pas i gjen këtu? ushqimit, Po. i kemi edhe proteinat. Fidan? Fidon, të fidoni. Po. I ka të gjitha. Fidan ajo bën listë për ushqim njerëzve që stërviten? Po, po, kush do me kanë... Do më thonë, mundesh me jau, me jau Po, bo po, edhe gjatë planin e ushqimit. Gjatë qysh. Edhe të Pa fitnessit. ushqim, pa ushqim është kot. Ushqimi Kot. është kot, palla kot. Sa herë një do të me ushtu normal? Sa ma shumë është ma mirë. Sa ma shumë? Minimumi, minimumi 4 herë. 4 Minimumi, herë. Po, Pushimi të vynë, gjatë qysh. elementi kryesor gjumi, Gjumi do të na i gati, Ushqimi. ushqimit shumë. 75% trupin ndërtohen kur din, do thotë ushqimi ki ushqim duhet mirë. shumë shumë rol. Gjumi gjithë qysh se do të mu rikuperu muskujt. Po. Gjumin e ka rënë Zoti për Po. çfarë pjesë. Apo ka, po mënoj, a i me disu njerëzit se apo ka shumë kërkesa për fitness. Unë e kam shumë atë fitnessin para 17 vjetë, 18, Mhm. faktikisht kur i kena ndërtu palestrat, s'kena pas nevojë për dy zhveshtore hiç, se kanë shtu veç meshkujt, në Veç Kosovë meshkujt, po flas. po. Edhe masandej, tu e pa që ka interesim, kena bo kushte më të mira dhe tash, po zotit ka mirë, çdo ditë interesohen më shumë. Ka njerëz. Ka ndodhur për shembull në ardh moshat më të reja se baci, e kanë hap derën, a është marrë për mu me him palestër. Për shkak të Për moshës. shkak të moshës, për shkak, a është marrë për mu, çfarë marrë? Deri në cilin vit ndërton trupi muskuj e Fidan? Do të thonë kur trupi nuk prodhon muskuj më. Tash mu bazu te sportistat që janë botëror, na s'u Po. bazohemi te dikush që na prekin në këtë sport faktikisht. Jo më që ke modelin ton, 77 vjet po ti ka, Trupi- s'ka trupi- muskuj që nuk e ka definum. Kin vorë çka don njeri. Çka don. Do të thonë, edhe me kalimin e kohës kur bën njeri mosh pak, mund krat pak mira, apo Mhm. Okej. mirë po duhet si bin, Duhet si- muskujt e barkut si bin, Mhm. mund pak më hup në vi, po mi najt gati ushqimit, mi najt gati suplimente, Mhm. ushtri, gjumit mirë, është ma mirë duhet si njeri. Për çka po vinë njerëzit në fitness më shumë? Apo vinë me hu pesha, me shtu pesha, me shtu muskuja, me shtu mu definua, për çka? Tash. Tash kena klient që vjen për arsye ndryshme. Ka që don me ndërtu muskuj, ka që don thot unë nina mirë, veç po du me hek stres, pa, po nina ma mirë, po flej ma mirë. Tash të fast foodat e na mashallah i në rrit, puna është rrit shumë edhe njerëz kanë fillu me shtu peshën. Pesh, pa aktivitet Tash fizik. pa aktivitet fizik, pa ecje, diçka s'bojnë aktivitet edhe ka nevojë shumë për me djeg masa dhjamore. Shumica në kemi edhe prej tyne që thot veç bashkë s'po du, kur gjë tjetër. Bas të shkajtu, Atyne që jenë mosh me ta. Ha, hajde, po. Ata është ma herët, po ma herët s'janë marrë me Me aktivitet aktivitete tillë, të tilla, atëherë edhe tash nuk është vonë. Nuk u vonë. Ma mirë vonë, vonë se kur. se kur. Po. Ai që janë nis, ma herët, e ka është ma mirë, E pat edhe vetë. po, Me ushtrime mundesh me arrit. Gjithçka. Drejt, Po. E para është shëndeti, shëndetin e E ruan tij, shëndetin me e ruan aktivitet fizik. Shëndetin, po. Sigurisht, është pjesa ma mirë për që e ruan edhe e mirëmban shëndetin. qa është? Nuk ka pas grip që 7 vjet, nuk ka shku te mjeku për ndaj dhimbje që 7 vjet. Është guri që uhet në 6 mëngjes. 6 të gjysë. Në sa flan pas një me? Në sa flan? Në sa bjen në flaj? Unë e flaj Herët? 5-6 orë veç kur bijem i fjetë, flaj si kinj. Si kinj, se i lodh muskujt, po mendoj, i stërvit për ditë edhe normalisht që gjumi është mandej sikur kinxhi. Jo, si kinxhi. Si kinxhi, a shkojmë edhe pak ushtrojmë? Shpëtim, Love jam e pak. a e lodhë, A ti kërë mua më për fundit. hajde. Po më kanë një duqan. Që atje, të lagja. O sigurt, I ka dy, tre vjet. Një konë ata të zitë, O, do të që. O, ata, O, do ata e të mojnë shpejt. të komunës këse që pi marrin. Laskuca kësi. Në gaci autobusa. O, o, pas e lodh. Jo, mërë. Apo, do më thonë, ti nuk ka ushtrim që harrën në ditje. E ban e ecën mas pari, nxehesh, fillon tamam ashtu me Mas plan. pari gjithmonë janë nisi me shiret. Me shirit, po. Po. Eci pak. Mas paku i vrapoj 3 kilometra. 3 kilometra. Po. Edhe shpejtësia është 11 e gjysë. 11 e gjysë. Kilometra në gjysë në orë. Në orë. Po. Kjo është për ushtrim. Okej. Se kur për me këshyrë me thyre rekordin tim ose ma shpejt, atëherë muje deri 12 km në orë. shpejtësi 12 me në orë. Bata, a na hera ka në ditë ku s'mundesh me ushtru? S'don, po më se ki tripin me ushtru qatë ditë. A ka në ditë ku nuk ushtron, për shembull, vjen, po nuk ban ushtrime. Ajo. S'ka S'ka. ndodhë kur, s'ka ndodhë. Që kjo disiplina? Jo, Një kom thonë, a kom thonë, që shtu do të më konë, ti jo mirë. Një kafe në mëngjes e pin, në kafe, espresso, edhe baci drejt në trapë. Drejt fitness. Po, në banë Bravo, bac. Jena në fund, jena të Matrixi, për dini rrugën e Prishtinë Fushë Kosovë, rruga kryesore, o më në djathtë ka të vini për Prishtinës, Matrixi në katën e dytë, nëse doni, me pas aktivitet të mirë, trajner të mirë personal, edhe me pa legjendën e këtij sporti, bacin ton, hajde në Matrix edhe ushtrojmë tonë bashkë çdo mëngjes. Vid? Faleminderit shumë. Bac, Faleminderit. të lumt, krahu. Bac, s'ka më Faleminderit ndoj. shumë. S'ka më Shihemi në ndoj. studio. Ah, shumë kam ushtrua. Jem kam djegën tu, nuk më ke marrë me kallëzu mi bacin. Ma kisha kajt. Oh, më këtë. Si bishim bo, bishë hamamit. Ik për shkë deshna.